për të folur fillimisht për atë çfarë ndodhi dje në Kosovë dhe kam nësin të kem studio kolegun Franco Egro. Franco, mirëmëngjes, kënaqësi të kem në studio. Faleminderit për ftesën, thimi kënaqësi. Franco, do kemi në lidhje Sky fillimisht kolegun Vudi Gjymshiti, reporter, i cili është në Kosovë dhe në Londër dhe komandant Hisen Berishën, ish generali UÇK-s, sot deputeti PDK-s. Komandant, dhe Vudi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Okej, me lejen tuaj, komandant, po nis pak me Vudin. Vudi, atëherë doja një koment nga ty, çfarë ka ndodhur, si e ke parë gjithë reagimin e dieshëm të forcave të policisë të Kosovës, por më të shumë dhe atë të serbëve në veri, dhe reagimin e ndërkombëtarëve? Reagimi i forcave policore të Kosovës është kushtetuese, dhe ata normalisht që duhej të mbronin institucionet atje në verin e vendit. Ndërkohë që reagimet e faktorit ndërkombëtar, duke filluar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca, Britania dhe Italia, që janë bashkuar asaj tiri, është vërtet skandaloze. Është një veprim i qartë që politika perëndimore është duke shkputur nga vlerat e demokracisë, sidomos në rajonin e Ballkanit dhe në raport me Kosovën, qarshi Serbisë. Ne duhet ta kemi të qartë se Serbia u hiqet nga një president i cili është ish ministri i informacionit në regjimin e Miloševićit, i cili regjim ka kryer krime të luftës dhe krime kundër njerëzimit për gjatë një dekade të tërë në Ballkan. Dhe ky njeri i ka arsyetuar të gjitha ato krime dhe ky njeri është duke vazhduar pa u shkëputur nga mendësia shoveniste dhe fashiste e politikës e Miloševićit, sidomos qarshi shqiptarëve të Kosovës dhe Republikës Kosovës në tërësi. Qasja e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe ajatëve të tjerë perëndimor ndaj regjimit të Aleksandar Vučić të nxit të mendosh nëse Shteti Bashkuar të Amerikës dhe perëndimin e përgjithësi do të arsyetonte krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit të bëra nga presidenti Vladimir Putin në Ukrainë, nëse ai do të premtonte perëndimorëve se disi një ditë do të ndryshonte mendim dhe do të vepronte me Rusinë e tij krahas interesave të perëndimit. Okay. Me të vërtetë është e papranueshme një reagim i tillë dhe njëkohësisht sidomos reagimi i sekretarit Blinken të zgjon vëmendjen të mendosh nëse sekretari Blinken do të pajtohej me atë që ndodhi me 6 janar në shtëpinë e bardhë. Okej, do rikthehemi sërish, por Franco, nuk e di, një koment për këtë çfarë tha kolegu Gjymshiti, pra është e përmanueshme ajo çfarë kanë bërë partnerët ndërkombëtarë, si thoj. Unë do të thoja që jam dakord vetëm me fjalinë e parë që veprimet e policisë së Kosovës ishin krejtësisht të ligjshme. Por më lejo të them, Thimi, këto tre komuna, a janë pjesë e Republikës së Kosovës? Po. Po. Zgjedhjet që u zhvilluan atje, a ishin në përputhje me ligjin dhe kushtetutën e Kosovës? Po. Po. A u pranuan ato nga faktori ndërkombëtar? Madje ndjesit për të paraprirë ishin vetë vendet e Quintit që thanë që duhen të bëjnë. Madje unë do të shtoja që ishte vetë ambasadori Hovenier i cili bëri një deklaratë shumë të fortë që tha në rast se dikush do merret me kryetarët e zgjedhur të bashkive, do të ketë probleme direkte me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ai shtoi, është shumë e rëndësishme që këta të zgjedhur për shkak të specifikës se si u zgjodhën, duhet të jenë kryetar bashkie teknik. Dhe ata i kanë kryer detyrat e tyre. Por ajo çka unë nuk jam dakord, është fakti që qeveria e Republikës së Kosovës e ka kuptuar gjithherë që të gjitha veprimet e rëndësishme, sidomos në këtë periudhë teje të tensionuar të raporteve me Serbinë, dhe kur bëhet fjalë për marrëveshjen e Ohrit, marrëveshjen e Brukselit, planin franco-gjerman, fuqitë perëndimore kanë një plan. Dhe ky veprim a është në harmoni të plot me planin ndërkombëtar për zgjidhjen e konfliktit? Unë do të thoja jo. A është konsultuar zoti Kurti, zoti Zveçla dhe drejtuesit e qeverisë me partnerët ndërkombëtar? Përgjigja këtë rast është jo. Kishim deklaratën e Hovenierit i pari, kishim deklaratën e Anthony Blinken dhe me radhë të gjithë të tjerë. Pra mbeti vetëm Biden i pa u artikuluar. Kjo do të thotë që ata e monitorojnë situatën me një dinamizëm të jashtëzakonshëm.
Dhe ajo, çka unë do të nënvizoja, do t'i kujtoja bashkëbiseduesve në këtë emision, por dhe atyre që po na ndjekin. E njëjta situatë u krijua disa muaj më parë me targat. Dhe në momentin kur kryeministri Kurti tha që ne nuk po e implementojmë sepse kemi marrë informacione që na i ka dhënë Zoti Hovenier për shkak të krizës së sigurisë me cilën mund të përballemi në veri, atëherë ne nuk po e zbatojmë. Pra, unë gjykoj personalisht që qeveria e Kosovës në momente të tilla kaq të rëndësishme, kaq delikate, edhe pse është ligjërisht në të drejtën e saj, duhet i respektoj në maksimum sugjerimet dhe këshillat, sepse krizat nuk zgjidhen as nga Kosova, as nga Serbia, sepse lënë në kënaqësinë të dyjave kur nuk kanë për të zgjidhur. Pra ato po zgjidhen nga faktori ndërkombëtar i cili duhet besuar në momente të tilla kaq kruciale. Në ndajmin e fundit, përpara se jap fjalën komandantit Sembër Içës, Manuel Sarazini, dërguari i Gjerman, ka mbritur, ka bërë një Twitter dhe ka mbritur në Kosovë për ndjekur dhe për të folur nga afër me Euleksin dhe Kforin dhe zyrtarë të tjerë në Mitrovicën e Veriut. Pra, dhe mbritja Sarazin, mund të them edhe vetëm një fjalë se nuk doja të ndërhyja generalit. Ajo çka mua më bën përshtypje, Thimi, është që në momente kruciale janë faktori ndërkombëtar ai që e ndan, që i jep zgjidhjes. Nuk janë protagonistët e të dyja palëve. Dhe kjo do të ishte një element që duhet patur parasysh nga opinioni publik dhe fatkeqësisht në Kosovë ngjarje të tilla më pas trajtohen në dimensione politike. Kush mbështet LVV-n dhe kryeministrin Kurti i del në mbrojtje, kush mbështet opozitën. Por këtu ka një problem shumë të rëndësishëm, shumë të madh, sepse është dhënë agenda se si do të zbatohet marrëveshja e Ohrit dhe nga ana tjetër ka zhvillime të tilla. Vajtja e Sarazinit çfarë tregon? Që nuk është më marrëveshja e Ohrit prioritet dominant, por është pikërisht konflikti në veri, të cilën e kanë patur frikë Borrell, Blinken dhe të gjithë të tjerët. Okej, ndërkohë generali Sembër Içës tani zoti Franco Egro tha drejt politika përfshihet kjo çështje kthehet politike dhe di që është e vështirë për ju të ndaj nga ushtaraku dhe nga politikani, kështu që mund të jepni koment në të dyja me të dyja veshjet, ato të ushtarakut dhe ato të deputetit. Unë ju përshëndes në studio, mundova t'i ndëgjoj, po ka shumë pak zonë, shumë pak kapa nga ato që atan zëtri. Mirë po, ajo që farë duhet të ten njën më të përgjësur është se në veri, ajo që farë ndodhi dje, ishte zbatim i dëshmërisë. Dhe në rarë të bjëm dhe akor të gjithë, po. Veriu ka nevoj për zbatim të dëshmërisë. Zgjidhjet politike janë bërë me kohë, edhe nga qeverit e kaluara, do të thotë çfarë në të kupton kjo zgjidhje politike. Ne kemi arritur që qytetarët serbë të Veriut ti integrojmë në institucionet e Kosovës, rojat e urës, për secilin me emrat veçanë. Është ditur biografia atyre, se janë njerëz me pedigre kriminale, njerëz që kanë pyllur edhe krime lutën në Kosovë. Ne i kemi përbirë gjitha këto në emër të procesit politik dhe presionit diplomatik ndërkombëtar që përmes një kursi pasësor të arrim integrimin e qytetarëve serb, krijojmë një stabilitet, të ratifikojmë territorin dhe pastaj mund të bisedojmë për çështje të avancimit lirive dhe drejta qoftë të cilat janë të garantuara me kushtetutën e Kosovës edhe me pakon atisajt si gjeneruse kësaj kushtetuse, dhe e kje edhe në pikën drejt marrëveshjes se dotime në Washington që thotë se lirit dhe të drejtat e qytetarëve edhe komuniteteve në Kosovë akomodohen shumë mirë në kushtetutën dhe ligjit e saj. Mirë po, pati një stërkeqje të procesit politik me ardhin e kësaj qeverie që kishte një kurs ndryshe, por të gjitha këto patë një epilog me marrëveshjen e shkurtit 27 shkurtit këtij viti dhe të marsit në orë, që ishë mënyrë kumulative të gjitha marveshja e orit bashkë me statusin e 2 maj, dhe unë mendoj se gjitha këto zhvillime tani në veri, ky agresivitet që përfaqet jo vetëm në veri, por edhe me protestat në Beograd, edhe me ato skenarët e pandat, të quaj kushtimisht,
ju besojni ndjeni me rastin Panda, ndodhë para lutës në qej, me Panda që i shkaktu në Serbim ato akte terroriste ndaj fëmijëve me vrasjet në një fshat dhe krimin e një preteksti operacional për çarmatosjen e serbëve me dyshime të shërbimeve serbe se po përgatiten të ngushtet ndaj Vučićit nga Wagner, këta dijone, të gjitha këto ishin një tendencë e paralajmëruar se mund se ka tendenca që ky zjarr të bartet në veritë të Kosovës, në Kosovë ka si veri të Kosovës. Tani qeveria është dashur të ketë në kujdes, ti merr masat, të organet të sigurisë, ti marrin masat, ta bëjnë koordinimin me partnerët ndërkombëtar, me theks. Është ajo që tha dhe Franco, general, pra që në këtë rast duhet kishe koordinim, përsa ko të gjithë bëjmë dakord që është e lishme ajo çfarë ka bërë policia në Kosovë. Të gjithë jemi dakord të pikë. Ajo, do më thonë, nuk diskutuat zbatimi i lishmëris nuk vetë në pikëtje. Organet e zbatimi të lishmëris dhije cilat janë. Masa e balancimi i forcës se tja janë që është operacionale, profesionale, aty edhe nuk gëndojmë në shumë. Une duhet t'i përgëzojmë bile për institucioni policisë se kanë pas një përprim taktik operativ shumë korrekt. Por, që duhet pasur në konsiderat? Se u desht një proces i tillë ose një form e tillë e implementimit të lishmërisë. Atërë fajtorët duhet t'i gjenjë në Beograd dhe në ndërmjetësit mes Beogradit dhe Prishtines. Adresimi i presionit... Edhe të ndërmjetësit toni, i sërgjën, është interesante, Franco, shumë interesante kjo që thotë generali. Edhe te, jo vetëm Beograd, por edhe tek ndërmjetësit. Pa duke si kur akuzoni edhe atë ndërmjetësuesit, general. Po të lutem, orientimi, shefe, orientimi i profesionit vetëm ndaj Prishtinës. Po. Dhe deklarimi diplomatik inkurajues për Vučićin. Është inkurajim i gjendjes dhe gjendjes jo të mirë në rajon. Po, Franco. Pra, Vetë ju po nxitet, po nxitet situata në rajon, derisa inkurajohet Vučići, i cili është elementi më destruktiv. Dje me tupimin e tij në Beograd. Ai ka dëshmuar se është trashëgimtari autentik. I kohës së Miloševićit, forma organizimit të tij. Gjuha është tipike ajo Miloševićit, ato mitinget kundër Kosovës se ku ta diun ai nacionalizmin serb. Pra, kjo është streha fundit e këtyre liderve serb, prej Miloševićit deri te Vučići, që kur ju luhatet pozicioni këtyre, atëherë gjejnë nacionalizmin si mjet dhe nxitje ndaj këtyre shqiptarëve dhe si mjet edhe komunitetet tjera, si mjet për të mbijetuar në politik. Prandaj unë këtë krizë shoh të harmonizuar, por presioni i diplomacisë ndërkombëtare. Edhe duhet të fokusohet tek Miloševići, tek më falni shumë, tek Vučići. Foli subpresenca. Jo, është fikse. Kurajimi i Vučićit, do të thotë kurajim i krijimit të hapësirës për interesat ruse në rajon, sepse për falsusi autentik i Putinit në rajon është Serbia dhe Vučići. Po. Unë e marrë dhe duhet, shqipe janë shumë normale, shumë të arshushme reagimi Zotit Hovenier, sepse është për falsusi shqipë, partner aliat dhe karantus i hecjes tonës si shtetën qytetësës, si identitet shtetëror në rajon. Po edhe shqetësimi Zotit Marku, tregojmë të pasaj të qërata se ata në takim ditë të fundit dhe si shtu informova për me modalitetin se si të ta implementojnë rezultatën në qëtëdorë. Asë edhe për në eksistimin të një planin, është shqetësus dhe tregojnë jo seriozitet të një të shqytit Kosovarë, sepse kërdini ju një jo në është imediat për një rezultatë. Pastaj, do të presin edhe se qëfar për dresa ka morë nga të mandonë kërëj në takimin 20 minutë është, dikon të aurë është atë majtë. Ndjes, general, ndërko me që përmëndët Albin Kurti, ndjes du vetëm duha të të ledzo një reagim që Albin Kurti ka për vetëm pak minuta më parë, është një reagim i gjatë në rrjetë sociale, por duha kam për shpuz vetëm dy paragraf, ne jemi të vedishëm dhe i kuptojmë shqetësimet ngritura nga partnerët ta ndërkombëtar, por çdo opcion tjetër do të ishte mos përmbushje obligimeve kushtetuese të qeverisë son ndaj kryetarëve të rinj, do të ishte mos përmbushje obligimeve dhe detyrimeve të kryetarëve të rinj ndaj qytetarëve të Republikës dhe do të pamundsonte ofrimin e shërbimeve bazike komunale për qytetarët. Andaj, si kryeministri i të gjithë të qytetarëve ftoi të gjithë, veçanërisht qytetarët serb të Kosovës që të bashkëpunojnë me kryetarët e rinj dhe kabinetet e tyre, të cilët do të jenë multietnike, multikulturore, multigjuhësore dhe multipartiake.
Ata janë të zgjedhur dhe nuk janë kundër askujt, por në shërbim të të gjithëve. Franco? Deklarata e kryeministrit Kurti nënvizon, ose më sakt, është një variant i zgjeruar i reagimit të kryeministrit Kurti mbrëm, pasi ndodhi, pas krijimit të situatës në Zubim Potok, dhe reagimi i ministrit të brëndshëm, zoti Xhelal Zveçla. Pra, zoti Kurti, me të drejtën e zotit, është i qartë në atë që thot. Ajo çka ne po diskutojmë dhe që unë mendoj që është problemi kryesor, është a ka rakordim me faktorin ndërkombëtar? Okej, këta kryetar bashkie u futën në punë me mbas një situate dhune, të shoqëruar brenda dhe të shoqëruar jashtë nga forcat e policisë. A do shkojnë këta në punë të hënën, të martën, të mërkurën, të enten? Do shkojnë gjithkohë në polici? Dihet, dhe jam plotësisht dakord me ato që ka tha generali, që lista serbe dhe pjesa e serbe organizuar në veri është pjesë e serbe që jetojnë në Kosovë, por është realisht një dore zgjatur e manipuluar direkt nga presidenti Vučić. Por, shqetësimi imi vetëm, është pikërisht rakordimi. Doja t'i kujtoja panelistëve, por edhe opinionit publik, që vetëm gati 10 ditë më parë, Senati i Shteteve të Bashkuara, në ndrejtimin e senatorit Bob Menendez, sqaroi ndoshta në detaje më shumë se asnjëherë qëndrimin e politikës amerikane ndaj Kosovës, por edhe ndaj Serbisë. Më lejo thimi të bëj vetëm dy citime. Zoti Derek Chollet, funksionari më i lartë i departamentit, thot, duhet shumë punë, shumë guxim politik dhe ne inkurajojmë palët që t'i përmbushin zotimet. Për deri sa ne e përkrahim Kosovën, duam t'i thellojmë raportet me Serbinë me sy hapur, pasi Serbia ka sfidë të madhe me korrupsionin dhe të tjera. Dështimi i Serbisë për të bërë përparim për një kohë të gjatë i ka mundësuar Rusisë që të ndikojë në planin strategjik të Serbisë për antarësimin e saj në Bashkimin Evropian. Sërish Tollet, në Serbi ka shumë korrupsion dhe Vučići është përgjegjës. Megjithatë, korrupsioni s'është izoluar në Serbi e tjerë. Çfarë tregojnë këto? Këto tregojnë që minimalisht politika e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është shumë e angazhuar dhe shumë e fokusuar. Të mos harojmë që pas largimit të zonjës Karen Donfrid në asistentja e sekretarit Blinken, në pozicion është Jim O'Brien, njëri prej njozve më të mirë të politikës e Kosovës, protagonist absolut në Rambuje. Pra, Shtetet e Bashkuara duan ta zgjidhin këtë situatë, ndërkohë që Vučić po i del jashtë linje, duket sikur edhe kryeministri Kurti, duke mos e harmonizuar qendrimin me të, nuk po shkojnë në një linjë. Nuk po shkon në linjën e tyre. Po kjo që tha Franco, po, tani shërbath ton, erëni me ne, ne ju duam, dhe asociacionin, të gjithë e dim që pavarësisht luftës e gjakut të derdhur nga shumë luftarë të UÇK-s, se kemi edhe generalin këtu, sërish pandimin e Amerikës nuk do ishte Kosova e pavarur. Pra, SBA-t thonë, në ndishti ne, dhe ndërkohë, Albin Kurti nuk po e ndjek. Du të sqarojmë se Albin Kurti është duke ndjekur Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mirë po me prioritet interesin e Republikës e Kosovës. Sigurisht që edhe unë personalisht mund të pajtojmë që të ndjekim aleatet tanë perëndimor duke filluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mirë po gjithnjë me prioritet interesin. Jo, ka një keqkuptim. Amerika nuk është aleat. Ne si shqiptar, jemi falë Amerikës, edhe 1913-ën edhe tani, pra jemi falë asaj Amerike. Ne jemi partneri kryesor strategjik. Ne jemi falë Amerikës, po jemi edhe falë angazhimeve tona. Po patjetër, po mos ishte Amerika nuk do ishim. Ca gjëra duhet t'i pranojmë, t'i themi si janë. Po, për të mos ishte. Ndoshta generali e shpjegon më mirë. Generali e shpjegon më mirë këtë pjesë, po. Për ta krisur pushkën për interesat tona dhe lirit tona, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do ishin aty. Këto duhet i qartësojmë, do të thonë që në fillim. Nuk po mohojmë luftën e UÇK-s, që t'jemi korrekt, ajo është gjëja më e pastër dhe më e shenjtë që kemi bërë. Sigurisht, po, do të thonë, lufta e shqiptarëve për shtirimin tonë, do të thonë, nuk fillon vetëm në ushtrinë shtetërore të Kosovës, është, you know, histori e gjatë që kur shqiptarët ekzistojnë, ne gjithnjë kemi luftuar për lirinë tonë dhe gjithnjë kemi gjetur mbështetje, ashtu si që kemi gjithë në bështetë edhe në rrasin e vitit 1999 nga përëndimorët, mi po duhet të qertësojmë se sigurisht që është në interesin tonë të ndjekim
kërkesat edhe sugjerimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës, mi po është në interesin ton gjithnjë që ti kem parasysh nësa ato kërkesa mbrojnë interesat tona. Okay. Dhe ne kemi të drejtë të mos pajtohemi me kërkesat e tyre. Përveç asaj ne duhet të qartësojmë se nuk mund të krahasojmë largimin e kryeministit Kurti, të ashtu quajtur nga linja e sugjerimeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, me atë të largimit të presidentit Vučić nga linja e kërkesave të Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse kryeministri Kurti është një njerëz që nuk është përfshirë në krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Kryeministri Kurti është një njerëz që nuk është as fashist. Jo, nuk po themi, nuk po them, askush nuk e tha. Jo, jemi dakord. Po, ka një histori jashtëzakonisht të ndryshme. E kuptoj, totalisht. Po, se shoh generalin që do të ndërhyjë tek ajo që ti e duke thënë. Kjo general me vudin se shoh që ke shumë reagime. Për ta bërë bashkë bisedim. Tani, mos e ndryshuam pavën e bisedës dhe larguam nga tema në portë që është qytetja Veriut dhe zbatimi i ligjshmërisë në pjesë, sa i përket këtyre ndërhyrjeve që i bëri kolegu që si mbajta në nëmë, miku që i mbajta në nëmë, gjyqiti për mbukët, jam dakord me atë se cili mund të ketë një simpati ndaj një personaliteti politik, pas ta jo të ndikoj edhe në fjallurin. Mirë po, realiteti është se ne si shqiptarë kemi qenë në proces politik apo luftë politike me format të ndryshme që prej se ekzistojmë me serbët dhe shqiptarët në rajon apo pista i madhë e cilësën laut malsis e dimni që i shojt ata kanë lejë, kanë të vetin që i lejë dhe dhe më thonë s'kem fajtur asë njëherë, po plasin pasin dhjitë botërore, ka pa disa të preke, po arpetar dhe i të po, general, një pyte konkrete, ajo që tha dhe Franco, tani, UÇK-ja, pandimën e Shteteve Bashkuara të Amerikës, a do kishin pavarësi të Kosovës, se ju keni qenë vend të rrenë, keni luftuar vetë dhe dinë shumë mirë. Të deshë të them, për e njërë radikale, po pak njërë ma elegante, okay. Që të vrejtën me të ma elegante, që të ma kove, dhe më thamë, procesi politik që po vete presidenti Rubova, ishte një proces që bëri sensibilizojnë barë botën në mështetit e drejtës shqiptarëve. Lufta ishte imponim. Shqiptarët nuk e duen luftet. Shqiptarët kanë bërë 10 vite për pjekje që mënyrë pasore të arrinë drejta dhe shqiptarët. Por lufta nuk e imponim nga represioni stërë. Fitoria e luftet ishte merit sparje djemve që mërë nukësket dhe kriju të publikin e pasaj e Shtetet Bashkuar të Amerikës ekskluzivisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kapitulli 5 i kartës kontë të bashkuar, dhe e drejta e drejtë Amerikës për ndërhyrje në ato rrethona kur populli që shtypet dhe ai që shtyp nuk kanë përkatësit një etnike. Për ndryshe, ndërhyrja nuk është bërë me një qytetit të shprimit, dhe sot e kësaj dite në drejtën të kontrollit konsiderohet kjo legjitime, bashkëngjitja vendeve të NATO-s është arsye se 70% në NATO udhëheqë Amerikën. Kjo është e vërtetë, fitoria është e partnerëve dhe aleatëve që kanë të njëtë. Tani ne du t'jemi aleatë në të veqën të Amerikës së madhe dhe paqën dhe duhet të jemi në armën të plurë. Në procesin politik të se duham rezultat. Është baj, mos koordinimi me kringjit që është prezent që mund për shdo vendimari politike dhe me pranit që ta është tërkumtare që kanë mandat me rezolut të këshimit që bëjmë i kohën bashkurë për të garantur ambjent dhe vijat kufitarët të stupë. Po, këta vesh një shqetsim. Po. Këta sugjeroja dhe kam përgjët që qeveria të mos bëjë tërheqin e zbatimi të shpijë. Se po të këtë? Pra, qeveria mos të tërheqin nga zbatimi ligjët të një. Po, kemi përvoj se kjo qeveria ka marrë shumë herë këso vendime ekstreme, radikale, për të sugjerimet të partnerve, pas ta ju shtërhisht dhe këtë procesin politik, dhe ashtë më tepër, ka bërë dhe marrë pishë, që kanë të në Kosovës, si që është e për një vizje tjirë, për targat e dirë të populative e orit. Pra, në esë që rrjetë, nuk për tërheshën së patim të shpëri, dhuna nuk është mjetë, mjetë për të dorim mjetët politike, për zirët e problemet në veri, kjo situatë e tjilë ka arë si shkak interferimit të Beogradit dhe presionit ndaj serve, marginalisit
për të larguar nga institucion, sa i ka kontribuar dhe vetë përja kësa qëpije me vendimet pa matura pas taj tërheqë dhe të dini se si ka ndodhë tërheqëa një politika të pastru, për njësa tabela ka qënë të njësa marina për njështë të ndërin, ka qënë legitimua, edhe asociacioni që ka qënë njështë në marveshët i gërnata me dhe pasët marveshët. Dhe gjithë të këtu e të stërkeshë të politikë, kjo që vërin njëherë e pasët marvendim. Kritikat e tjeshme, qëtësimet që kanë shfaqë gjithë diplomatet në tekst amerikanë, duhet që të shqecim të ti, dhe prandaj presën nga kjo që vërin që të reflektoj, në mos e shqie zbatim nuk ishte reflektoj. Po, Franko? Asanuar të për të mbojt. Po, okay, faleminderit general, sepse jemi limite dhe kam të bëj vetëm një xhiro të fundit. Po, shoh me lehtë të Franco dhe Galdiano fjalën vutit. Po vutit se kishte edhe një përgjigje dhe një reagim për të çfarë tha generali. Se jemi në limite dhe nuk dua të ndërpres fjalën. Vetëm dua të them edhe një herë, domethënë që çdo politikan i Republikës Kosovës i cili tregon për kushtueshmëri për mbrojtjen edhe kushtetueshmërinë e Republikës Kosovës ka simpatinë në mbështetjen time. Nuk është më rëndësi çfarë emri ai politikan apo çfarë partie politike i takon. Dhe unë nuk mendoj se është në kundërshtim me partnerët ose aleatët tonë, si do që të quajmë perëndimor, në çdo moment që ne e mbrojmë kushtetueshmërinë edhe ligjshmërinë e Republikës tonë. Prandaj, në momente kur aleatët dhe partnerët tonë perëndimor japin deklaratat e atila të cilat qartësisht u amundsojnë dhe lehtësojnë propagandën fashiste Republikës e Serbisë dhe Presidentit Vučić, ne duhet të abëjmë atyre të qarë që ne nuk pajtohemi me një mendësi të tjilë, ne nuk pajtohemi me një mendësi dhe retorik politike e cila kërkon shkëputjen nga proceset e vlerat demokratikë. Vuti Gjymshiti, shumë falim derit, generali Sem Berisha, shumë falim derit, këna e si të kisha të dyve, po, general. Për në vesh një ndërgjë të vogël, në gjë, janë dy gjë interesante këtu, që përna përcilin vazhdimësi dhe përna bëjnë objektiv kritikave ndërgjëtare apo partnerëve tonë. E para, mos harroni, në Serbia nuk e ka fshehë atë njëra më nga prizmi i vlerësimit, për në vesh më gjërë të sigurit. Ka informacionit se Serbia dhe i ka identifiku drejtimet e një sulmit mundshëm, që për mua do të ishte varri i Serbisë, në Serbisë, veriu i Kosovës, Ukrajina për Rusin. Dhe ta, është një kritika politika, apo kërkesa politike. Kosova duhet të zbatoj obligimet e veta. Edhe asociacioni, ta shënë për kush për të jetë përfora, por jo asociacioni si partësi komunat, asi vetë menagjim me statistikë të për nërëtet. Por të referohet vendimit të gjykatës të vitit 2015, për është shëtur marvesha, e cili të gjithë uzuz për implementim të një asociacioni bazuar në ligjin të rekordit të 99, miratuar në vitin 13. Referojnë këtyre se Kosovës do të ketë problem as me integritetin territorial, as suverenitetin politik, as raportet ndërkombëtare, as qytetarët e Kosovës. Shumë faleminderit zoti Berisha, shumë faleminderit zoti Gjymshiti, që na si të kisha të dyve. E vërsojtë e masë, do të shpresoj të kem sërish në vijim. Ndërkohë Franco minutat e fundit sepse padyshim përfshija e kolegëve e bëri shumë interesante një përmbledhje, mundi çfarë të tërhoqim më shumë vëmendje nga nga që të tha generali, por dhe nga që të tha kolegu Gjymshiti. Të dy panelistët kanë opinionet të forta, sepse ngjarja është e tillë. Bihem dhe akord për shumë qka, por nga mënyra e implementimit, kam përshtypjen që kemi dalime. Ndërkohë që faktori ndërkombëtar e krijon marveshjen e Ohrit, krijon marveshjen e Bruxellit, krijon planin Franco-Gjerman, me të vetmin qëllim se si që shprehur vetë Zoti Borrell, u harrua të përmëndej si personaj shumë i rëndësishëm. Ne po e bëjmë të marveshje sepse në nxanë vetja si zjarë fikës, pikërish për të zgjidhur situatat të tjera. Dhe këto situata ripërsëriten nga nëntori, dhjetori, përsëriten tani në maj. Dhe Lajçak, Borrell, Escobar do të rikthehen për të marë sërish me të krizë dhe çështja e marveshjes së Ohrit dhe implementimi saj është tyrë. Unë shpresoj që të zgjidhet shpejt, por, me këtë deklarat të kryeministrit Kurti, generali tha duhet reflektim, kjo nuk është reflektim, por kjo është zbatim i fuqishëm i ligjit, edhe kur partnerët ndërkombëtar e kritikojnë fort. Franco Egro, shumë faleminderit. Faleminderit. Shpresoj të kemë sërish javën tjetër për të folur për zhvillime pozitive. Shpresoj shumë. Shumë faleminderit, Franco.